Përshëndetje. Përshëndetje. Përshëndes unë, do të thotë që Varashe e Skënderit, por do flasi për një temë që është në fakt shumë e rëndësishme. Se si ne mund të ndërhyjmë me njëherë tek një person i cili është duke rrezikuar rëndësishëm jetën e tij. Çfarë mund të bëjë çdo kush nga ne që mund të ndodhet në situata të tilla kur është prezent dhe kur nuk ka asnjë instrument rreth e përqartë për ta ndihmuar këtë njeri dhe për t'i siguruar minutat e parë të jetës. Tani kompetenti do flasi, është Skënderi, ka kohë që është kompetent për këtë gjë. Kështu që po ja lë radhën atij që të na shpjegojë që nga mekanizmat e sistemit elektrik të zemrës e deri se si ne mund të kthehemi në herojt e një jete për ta shpëtuar atë në minutën e parë. Me këtë kompetentin tani, vlonjatët do kujtojnë një batut të viteve 80 në futbollit, kompetenti, kështu që le të qeshim vetë. Po, është e vërtet, kushdo qoftë, edhe pse është jo mjek, jo infermier, jo personel mjekësor, mund të mbajë një person në jetë derisa të vi ekipi mjekësor. Ky është qëllimi. Dhe ajo që them gjithmonë dhe e përsërisim gjithmonë që me dy duar, po Palëndim Paldorashka, ne jemi në gjendje të mbajmë në jetë një person. Pse? Se ne shkojmë dhe zvendësojmë parametrat jetësor. Kush janë? Koscienca, të rraurat e zemrës dhe frymarrja. Koscienca është ndërgjegja. Ndërgjegja, që humbet kur ka një arrest respirator dhe kardiak. Kështu që ne me duar zvendësojmë zemrën, me frymarrje zvendësojmë mushkrit. Dhe i bëjmë ne kur nuk i bën organizmi. Dhe kur organizmi i rikthehet që i bën sigurisht që ja kemi arritur qëllimit. Dhe këtë e bën kushdo qoftë sepse janë dy teknika shumë të thjeshta mekanike. Pra, duhet të dish bolti dish ose bolt të marrësh një 2/7. Ne kemi protokollin e të BLST-s, Basic Life Support telefonik, që është shumë i thjeshtë, qofse merr një 2/7, vije telefoni në Viva Voce me zë, që ti kesh duart e lira, dhe dëgjo çfarë të thotë profesionisti nga ana tjetër. Afrohu tek personi. Foli. Nuk të përgjigjet preke, sepse mund të jetë shurdh. Do reagoj, jo, pickoje, o te krau, o te gjoksi. Në qoftë se nuk përgjigjet, do të thotë që është inkoshent. Kërkon ndihmë dhe merre personin shtrije në tokë me barkun lart. Afrohu te largësia e gjoksit, të dyja duart në qendër të gjoksit, pjesa kockore e dorës, dora tjetër sipër, do ta shohim pasaj në imazh, 90 gradë mbi viktimën me brylat e shtrirë, bëhen shtypjet e gjoksit. Do t'i shohim edhe sa herë bëhen. Edhe nëse nuk bën frymarrje, nuk ka rëndësi. E rëndësishme është shtypja e gjoksi, shtypja e gjoksi, shtypja e gjoksi. Kushdo mund ta bëj këtë dhe do të asistohet nga personeli, mjek dhe infermier i njësisë koordinimit derisa të mbri një ekip. Dhe fatmirësisht dhe fatkeqësisht ndodhi dje në Prez, ku 2 qytetarë kanë bërë masazh kardiak për 26 minuta. Por që fatkeqësisht nuk mbijetoi. Ndërsa në Verë, 2 persona të tjerë në Golem bën masazh kardiak tek një i mbytur dhe sigurisht e mbajtën në jetë. Pra kemi eksperjenca të tilla deri në këtë moment. Por le të kthehemi edhe një herë. Një sistemi sepse është urgjenca ajo që në fundit do të vendosi fatin e personit, nëse sëmundja lejon. Dhe ne do të bëjmë atë që varet nga ne, do të kthehet në jetë dhe të ketë një jetë cilësore. Pse e themi këtë? Sepse qelisa cerebrale është e vetmja që ka një rezistencë shumë të ulët, 4 deri në 6 minuta, që duron pa gjak dhe oksigjen. Mbas 6 minutash deri në 10 minuta ajo fillon të dëmtohet. Dhe mbas 10 minutash qelisa cerebrale mund të vdesi, që do të thotë personi mund të kthehet në jetë, por nuk do të zgjohet ndonjëherë. Dhe si garantohet ajo kohë? Vetëm me 2 duar. Ne nëse fillojmë shtypjet e gjoksit brenda 6 minutave, personi nëse sëmundja do ta lejojë të kthehet në jetë, nëpërmjet edhe ndryshjes së sistemit, ekipi do të shkojë, është e sigurt që do të zgjohet, do të bëjë një jetë cilësore. Prandaj shumë parë nëpër filma, në fakt, edhe një pjesë e mirë e njerëzve mundohen që ta bëjnë këtë lloj ndërhyrje, por shumë e rëndësishme si duhet bërë, se ka një frekuencë, ka një mënyrë e cila të çon në mbijetesën e sigurt pastaj, nëse gjithmonë është fati i personit,
Dhe për t'i dhënë kohë dhe ekipeve që të jenë prezente pastaj dhe të vazhdojnë ndërhyrjet më të specializuara. Eksakt. Po çfarë ndodh në të vërtetë, domethënë kur një person fillon dhe humbet aftësinë për të mbajtur këto parametra të jetës. Vetë, është saktë. Tere, një flesh të shpejt, ne po e bëjmë nëpërmjet disa diapozitiva, ndihma e parë dhe RKP që do të thotë reanimacioni kardiopulmonar ose ringjallja zemër-mushkëri. Kjo është anatomia e zemrës, që ne e dim shumë nga fiziologjia dhe nga anatomia. Lind impulsi, kemi indin elektrik dhe indin e punës. Indi elektrik përcjell, prodhon dhe përcjell impulsin, që shkakton tkurrjen e dhomave kardiake, që mbushen dhe zbrazen. Pra, kur bëhet tkurrja, ato pompojnë gjakun, shkon në të gjithë indet tona në periferi nëpërmjet aortës. Kur bëhet tkurrja, bëhet dilatimi, rikthimi i gjakut nëpërmjet venave, vena kave superiore e inferiore, të cilat e sillin gjakun në zemrën e djathtë, shkon në mushkëri, pastrohet dhe kthehet përsëri në zemër. Dhe ky është sistemi. Ky impuls që shohim është që në embrion, kur ne jemi në barkun e nënës, e derisa jetojmë, ajo është një gjë autonome që vazhdon gjithë jetën, që fatmirësisht është një nga mekanizmat regulator më perfekt që ka organizmi njeriu. Ja bërë natyra, Zoti, kush e di kush. Dhe siç e dim, me që për të pas dy njohuri pak më shumë, jo vetëm ne profesionistët e dim, por ky aktivitet elektrik që shohim regjistrohet nëpërmjet elektrokardiogramës, që ne pasaj si specialist, qoftë specialist kardiologu, po sidomos urgjenca, dhe çdo personel mjekësor që merret me urgjencë dhe duhet të ketë dy njohuri mbi elektrokardiogramën mbi interpretimin e saj. Të cilat na tregojnë nëse ka ishemi, nëse ka infarkt, nëse ka çrregullim të ritmit e kështu me radhë, për të kuptuar shkaqet dhe sigurisht edhe terapinë. Por ajo që ka zemra është kodipendente, nuk të pret, si puna e trurit. Prandaj quhen organe nobile, truri dhe zemra janë organe nobile. Në këtë diapozitivin e shohim çfarë? Si mund ta njohim ne, si mund të paraprim ne një situatë që mund të na shkojë në arrest, që mund të rrezikojë jetën çdo moshë. Dhimbja e gjoksit, dhimbja drejt qafës, dhimbja drejt shpatullave, dhimbja drejt krahut të majt, dhe shumë herë në një përqindje shumë të madhe edhe dhimbja epigastrike, që ngatrohet shumë, është dhimbja e infarktit inferior ose të djathtë, që përkon me anatomin në pjesën e poshtme, por duke ditur edhe nga fiziologjia që nervi vag është ai që inervon disa nga organet tona të brendshme, duke filluar që nga ezofagu, trakea, që nga ezofagu duke zbritur poshtë, deri tek intestini, dhe nervi është përcjellës, kudo që ta marr impulsin e dhimbjes, do ta përcjelli. Dhe ne themi gjithmonë që çdo dhimbje nga qafa deri te kërthiza konsiderohet kardiake deri në provën e kundërt. Sepse sëmundjet kardiake janë kodipendente dhe mund të çojnë në arrest. Deri në provën e kundërt do të thotë elektrokardiogram, enzimat të përsëriten 4-6 orë, qoftë se ato nuk kanë ndryshuar, atëherë mund të hetosh për çfarë lloji sëmundje tjetër, për sa i përket si kraharojit dhe abdomenit. Dhe këto shkaktojnë si rezultat i shkaqeve të ndryshme, shkaktojnë aterosklerozën që ndër vite ecën përpara. Shumë herë ne flasim për vdekjen kardiake të papritur, e cila një person që nuk se shfaq sëmundje deri në këtë moment dëgjon që humbi jetën. Nuk është se s'kishte pas sëmundje, sepse yndyrnat janë depozituar brenda arterieve koronare, janë ngurtësuar, një inflamacion, një traumë, një infeksion, çfarëdo lloj gjëje shkakton çarjen e pllakës aterosklerotike brenda lumenit të arteries koronare, dhe sigurisht që trombocitat u shkojnë që çfarë bëjnë? Ta mbyllin plagën, po ndërkohë mbyllin dhe tubin. Dhe koha ka të bëjë me këtë, kur ne e dërgojmë në spital që të bëjë hemodinamikën, që të heqi trombin ose mos të lejoj trombin. Biles do t'u thosha qytetarëve që çdo dhimbje gjoksi, në qoftë se nuk je alergjik nga aspirina, të marrësh një aspirinë. Pse? Se aspirina është ajo që pengon formimin e trombit. Edhe mbas 100 vjetësh është një nga medikamentet më efikase. Kështu që kjo është edhe kjo një nga këshillat që qytetarët duhet ndjekin. Pse? Çfarë ndodh? Nëpërmjet kësaj diapozitive ne shohim që zemra shkon në fibracion ventrikular. Janë dy aritmit më vdekjeprur që shkaktohen nga infarkti i miokardit.
ai impulsi që pam në fillim nuk përcillet në mënyrë të rregullt, por me qindra impulse kërkojnë marrë komandën, askush nuk komandon dhe nuk ka hedhje të gjakut, hedhje kardiake. Kështu që është arrest kardiak. Dhe ka nevojë për Vuajtja e gjithë organeve dhe halli është i trurit. I trurit dhe i vetë zemrës, se zemra është organi më budalla, furnizon gjithë të tjerë dhe ngelet ndonjëherë vetë pa gjakun e vet nëpërmjet sistemit të qarkullimit vet. Kështu që për këtë arsye janë kodipendente dhe ajo që bëhet në këtë moment është masazhi kardiak ose ringjallja zemërmushkëri që janë shtypje e gjoksit, ventilimi dhe defibrilimi që besoj do ta bëjmë një episod tjetër më tej, a mund ta bëjë një person tjetër. Po ajo që ne duhet të bëjmë është kjo. Masazhi kardiak bëhet në qendër të gjoksit, të dyja duar njëra mbi tjetrën, 90 gradë mbi viktimën, shtypet gjoksi që të rritet presioni intratorakal, që të zbrazën dhomat kardiake dhe gjoku të furnizojë trurin. Edhe kuptohet gjithë indet e tjera. Në të njëjtën kohë, duke bërë shtypjet e gjoksit, si rezultat i ndryshimit të presionit intratorakal dhe atij atmosferik, ka dhe një hyrje dalje të ajrit, siç e shohim nga imazhi. Që të gjitha këto, prandaj themi gjithmonë ka 15 vjet që bëhet gjithmonë shtypje gjoksi, shtypje gjoksi, shtypje gjoksi. Këto janë disa nga arsyet që tham pse duhet veprohet në këtë mënyrë. Pra, bëhen 30 shtypje gjoksi, mbas 30 shtypje gjoksit ne shohim rrugët e frymarrjes nëse janë të lira apo jo. Me 2 gishta në këtë formë, duke rrotulluar në sensorar, hapim gojën e viktimës dhe shohim se ka trupa të huaj. Nëse ka me gishtin grep anash, e heqim. Nëse nuk shohim, nuk fusim gishtin, kontrollojmë sepse mund të përkeqësojmë me gjendje të shkaktojmë bllokim në rrugët e frymarrjes. Kështu që nëse shohim, atëherë mund të ventilojmë pacientin, por nëse jemi jo presionist, ne mund të vazhdojmë vetëm me shtypjet e gjoksit. Kjo është thjesht për të kuptuar që ka disa teknika të bërjes të hapjes rrugëve të frymarrjes. Dhe disa nga ato janë në këtë moment, por e di pse dua të rreq vëmendjen këtu më shumë. Hapja rrugëve të frymarrjes eliminon gjithë ato manovrat e gjyqës që kemi folur disa herë bashkë. Që janë thyerja e dhëmbëve, hapja e gojës, tërheqja e gjuhës, nuk i këngjua as gjekundi, sepse është struktura anatomike e lidhur me hipofaringun. Kështu që për të hapur rrugët e frymarrjes, gjua humbet refleksin e gëlltitjes siç humbet çdo refleks tjetër, vetë truri se i mungon oksigjeni. Dhe në këtë mënyrë bie mbi kordat vokale, bllokon rrugët e frymarrjes, po e bllokon në mënyrë mekanike. E vetmja teknikë është hiperestensioni i kokës, siç e shohim tek imazhi. 2 gishtat e pjesa kockore e mandibullës, 1 dorë te balli, hiperestensionin, mandibula të rreq përpara gjuhën dhe leron rrugët e frymarrjes. Ajo që na ndodh fatkeqësia më e madhe në verë kur mbytet një fëmijë që s'ka asnjë problem kardiak, është vetëm për këtë manovër mund të humbasë jetën sepse shkon në arrest respirator dhe arrest respirator po nuk u trajtua, çon arrest kardiak. Kështu që prandaj doja ta specifikoja me se s'bën. Kjo është një mënyrë e ventilimit, qofse kemi një pocket mask si mund të bëjnë kushdo, jo vetëm profesionistët, sepse ne kemi edhe një kurs që e bëjmë për laikët, pra për jo profesionistët dhe për profesionistët që këto 2 teknika, masazhin kardiak dhe ventilimin mund t'i bëjnë edhe me një presid si puna e pocket mask. Kjo është një skemë ose kjo është një rast real i ndodhur në Kaliforni, gjatë një ndeshje basketbolli, Gators, bie, dhe kjo është vdekja e papritur, do të thënë, nga asnjë gjë i bie në tokë, humbet ndjenjat, në një moment, ky vdes dhe duhet ta theksojmë humb jetën një 23 vjeçar për çfarë? Për këto manovra. Për 2 manovra që askush nuk i bëri. As masazh kardiak, as ventilim dhe as defibrilim. Kështu që kjo është vdekja e papritur dhe Gators për fatkeqësisht kishte ndodhur një herë një takikardi ventrikolare, një lembo, një kohë zgjatje e shkurtër dhe ishte vënë një terapi me beta blokkant, disa nga antiaritmikët që ne përdorim, gjithë të cilën i ulën në prestacione sportive dhe ai vendos me kokën e vet mos ta merrte më. Dhe rezultati është ky, siç kemi dhe rastin si në Shqipëri dhe në kampionatin evropian. Ajo që është e rëndësishme që folëm radhën e parë, ne folëm për fëmijët, për infantët, që ishin nga 0 ose i mituri.
nga 0 ditë deri në 1 vjeç, që mund të mbyten dhe treguan mënyrën se si bëhet zhbllokimi i rrugëve të frymarrjes, që është gjëja më e zakonshme që ndodh në atë moshë, sepse fëmia çdo gjë çon gojë. Por nëse nuk e kuptojmë dhe nuk zhbllokojmë dot rrugën e frymarrjes, mund të shkojë edhe në arrest kardiak. Dhe kjo është teknika se si duhet të bëhet masazhi kardiak. Tek një i mitur. Gjithmonë, siç tham, në një plan të ngurtë, mund ta vëmë në një tavolinë. Linja intermamelare, siç tregoi figura, poshtë asaj linje me 2 gishta, ose edhe me 2 duar në këtë formë, me 2 gishtat e mëdhenj, e kapim fëmijën në këtë formë, dhe bëjmë masazhin në këtë mënyrë. Shtypim gjoksin 15 herë. 15 shtypje gjoksi, 2 ventilime, sepse tek fëmia, tek infanti dhe tek fëmia në moshë të vogël zakonisht shkaqet janë respiratore, nuk janë kardiake. Kështu që duhet ventiluar pak më shumë se sa tek i rrituri, siç e tham. Pra te rrituri kemi 30 shtypje. 30 shtypje gjoksi, 2 ventilime, quhet te fëmia 15 shtypje gjoksi dhe 2 ventilime. Kjo është diferenca. Siç e pat, dhe te kursi që ne tregojmë ose te teknikat që shpjegojmë, gjithmonë duar duhet të jenë të zëna. Pra si shihni 2 duar, 2 gishta tek gjoksi, 1 dorë tek balli, sepse çdo lëkundje mund shkaktoj kundërgoditje të dëmtoj një traumë kranike ose kolonën cervikale, që ka pasojat e veta. Në këtë mënyrë bëhet masazhi kardiak, siç pam tek infanti, dhe mund të bëjmë edhe ventilimin, që bëhet në mënyrën. Por para se të bëjmë ventilimin, duhet të kuptojmë që ka disa diferenca midis infantit dhe moshave të tjera, si tek fëmia e rritur dhe tek i rrituri. Ne thamë që tek i rrituri 2 gishtat e pjesa kockore, 1 dorë te balli dhe bëjmë hiperestension e kokës që gjua të tërhiqet. Tek infanti, koka është më e zhvilluar se sa trupi. Dhe për këtë arsye nuk bëhet hiperestensioni plot i kokës, por bëhet drejtimi i rrugëve të frymarrjes duke i ngritur shpatullat si në figurë, pra vihet diçka poshtë shpatullave të fëmijës për drejtimin e rrugës së frymarrjes, sepse dhe gjua është më e madhe tek infanti se sa tek i rrituri. Dhe kjo garanton hapjen e rrugëve të frymarrjes, që raportohet pastaj me 15 shtypje gjoksi dhe 2 ventilime. Mund të shohim edhe një demonstrim të mënyrës se si mund të bëjmë frymarrjen tek infanti edhe gojë më gojë. Se kuptohet që në qoftë se ne jemi në banesë, qoftë se është fëmia jonë, qoftë se është njeriu ynë, edhe pse nuk e kemi një mjet mbrojtës tek infanti, është e vështirë të ketë sëmundje infektive, është e vështirë që të mos ndërhysh. Dhe ndërkohë një pyetje. Po? Të rritur. Po më vjen kjo pjesa filmike e kësaj që të shohim dhe mënyrën si bëhet frymarrja. Megjithatë, frymarrja tek infanti bëhet në të njëjtën mënyrë. Goja e dhënësit ndihmës parë vjet mbi gojën e viktimës, bëhet një hiperension i thjesht, i ulët, dhe ndërkohë që marrim frym vet, puthisim mirë gojën që mos të ketë shfryet ajrit anash, dhe japim sasi ajri, aq sa të shohim me cepin e syrit ekspansionin e gjoksit, që do të thotë ajri kalon. Dhe po kaloj ajri do të thotë që rrugët e frymarrjes janë të lira. Nëse kemi vështirësi në kalimin e ajrit, do të thotë që mund të ketë bllokim të rrugëve të frymarrjes, dhe nëse vazhdon me një mënyrë, ne kthehemi tek teknika që tham, e zhbllokimit të rrugëve të frymarrjes, 5 goditje ndërshpatullore dhe 5 shtypje gjoksi. Por sigurisht që në këtë rast po flasim për arrest, dhe arresti është 15 me 2, 5 cikle ose 2 minuta. Zakonisht ne kur vendosim aparatin 2 minuta, na i përsërit ai analiza e ritmit, do të thotë kanë kaluar 2 minuta, duhet të ndalosh 1 sekond dhe të vlerësosh shenjat nëse janë kthyer ose jo. Pyetja ime ishte në fakt, po në qoftë se rrezikohet jeta e një gruaje shtatzanë. Sepse një grua shtatzanë ka ca forma anatomike ndryshe dhe ka ca rrisje më tepër. Kam përshtypjen që te gratë shtatzane zakonisht këshillohet, kuptohet që jeta është njësoj, por puntohet menjëherë tek jeta e nënës, nëse shkon në arrest. Ekipi duhet vlerësoj menjëherë ku ndodhet, me qëllim që të njoftoj menjëherë strukturën më të afërt që t'i vinë në ndihmë nënës, në kuptimin që jo vetëm të reanimohet, por të bëhet edhe një talje cesario. Dhe ajo vendoset brenda 5 minutash.
në protokollet e zakonshme që ne kemi. Reanimohet nëna, se po reanimohet nëna, sigurisht dhe fëmia do të reanimohet dhe nëse nëna s'ka shpresë, sigurisht dhe fëmia nuk ka shpresë. Por midis dy jetësh këdo që të shpëtosh, është shumë e rëndësishme. Siç thash, fokusohesh tek nëna, sepse po mbajtë nënën edhe fëmia qëndron në jetë. Kur nuk ka shpresë, nëna mund të bëhet një talio cesareum e menjëhershme për të shpëtuar fëmijën. Prandaj, kudo që të ndodhet, duhet njoftohet njësia e koordinimit, duhet njoftohet spitali ginekologjik më i afërt, ekipi që të gjendet gati, sepse edhe aty nuk ka kohë për të humbur asnjë sekond. Dhe kjo është shumë e rëndësishme për ekipet në terren, por edhe vetë qytetarët, nëse shohin një gravida që ka një shtatzan që ka këto probleme, duhet njoftojnë menjëherë. Mos të merren me të njoftuar familjarët, burri apo nëna apo babai, por duhet njoftohet sistemi. Kështu që këto janë dhe unë në fakt e di që ti ke bërë gati një gjë gazmore, por doja të tregoja këtë eksperiencën time në një nga trajnimet tuaja, mbaj mend në Himar, ndërsa ju kishit shtrirë manekinat, afrohen fëmijë të vegjël dhe o teta, çfarë po bëhet këtu? I them unë, do mësoj se si shpëtohet një jetë. E di unë, tha një djalë i vogël, e kam parë te filmi. Si e ke parë? Ai xhaxhi e shtypi atë tetën fort te gjoksi, pastaj e puthi dhe ajo u ngrit. Fantazia e fëmijëve fantastike. Po, frymarrja interpretoi si puthi. Shumë bukur. Kështu që Bartaletën le për herën tjetër. Mirë, a shumë pelem, okej. Shifemi herën në episodin e ardhshëm. Faleminderit.